Festa e flamurit prezentojnë koncertin Dilan Mehmeti dhe Esmeralda Imeroj. Të nderuar bashkëtetar, të dashur prindër, vëllezër, motra dhe mysafyr të nderuar, më lejoni që në emrin e shoqatës Nën Tereza t'ju uroj mirëseardhje sot në festën tonë më të madhe, festën e flamurit. Në rastin e 102 vjetorit të pavarësisë së dhe uton të shtrenjtë Shqipërisë, fëmijët e shkollës shqipe Nën Tereza këtu në Londër, me ndihmën e mësuesve, kanë përgatitur një program festiv me këngë valle dhe krime poetike të titulluar Jam krenar që jam shqiptar. E tani dua një dratrukite të madhe. Ka qenë zysh, është unike dhe kjo është e veçanta që e bën një person të jetë i veçantë për gjithë. Speciale. Dua që në skenë të ftoj zyshën, atë që e cila do flasi për festën në toj, Merita Jusufi. Të ndëruar bashkëtetar, prinder, koleg, mysafir dhe të dashur nxënës. Mirë se edhe të festojmë së bashku ditëlindjen e 102 të Shqipërisë së pavarur. Pasi flamuri dhe gjuha janë vlerat më të rëndësishme të një kombi, dëshiroj të përmend disa ngjarje madhore të muajit nëntor në vite të ndryshme, pikërisht për flamurin dhe gjuhën tonë. 28 nëntor 1923. Ngritja e flamurit të kuq të kastriotëve në Kruj nga Gjergj Kastrioti Skënderbeu. 14 deri në 22 nëntor 1908. Përpjekja tjetër më rëndësishme është Kongresi i Manastirit ku u miratua alfabeti shqip. 28 nëntor 1912. Ngritja e flamurit në Vlorë dhe shpallja e pavarësisë ku të pranishëm ishin delegat nga të gjitha vendet e Shqipërisë, të kryesuar nga Ismail Bey Qimali, ku një zëri morën vendimin për një Shqipëri me vete të lirë dhe e mosvarme. Ngritja e flamurit në Vlorë përfaqëson të fitoren e përbashkët të të gjitha trevave shqiptare. Dua të përmend edhe Kongresin e Drejtshkrimit në Tiranë në datën 20 deri në 25 nëntor 1972, ku morën pjesë përfaqësues të dalluar të gjuhës dhe kulturës tonë kombëtare. Studiues të shqipes e punonjës të arsimit e të kulturës nga Kosova, Macedonia, Mali i Zi dhe nga arbreshet e Italisë. Është bukur kur shikon atë dhëun tënd të ndryshoj pozitivisht kohë pas kohë, vit pas viti. Çdo popull ka historinë e tij, dhëmbjen e tij, krenarinë e tij, prandaj këta fëmijë sa duan të bëjnë gjuhën shqipe më të pasur, më të bukur, më shprehëse, për të dhënë një shkëlqim të ri këtij thesari të madh të popullit që e ruajtëm në shekuj, si pjesë të pandarë të qenjes e ti kombëtare. Si pasardhës të racës më të vjetër të gadishullit balkanik, dëshirojmë që ruajtja e gjuhës së lashtë dhe të bukur shqipe të përzilët brez pas brezi. Synimi ynë është që të mësojmë fëmijëve tanë elementet themelore që mbajnë në këmbë këtë gjuhë kaq të vjetër. Këta fëmijë që janë ardhmja këtij kombi me përkushtim, devotshmëri dhe dashuri për kombin, do transmetojnë sot përpara jush në mënyrë origjinale ndjenjat dhe krenarinë e tyre shpirtërore me anë të poezisë, këngëve dhe valleve tona tradicionale. Prandaj dua t'i falenderoj të gjithë me një duar përkitje, ju lutem. Dua të falenderoj prindrit që po tregojnë një interes të veçantë që fëmijët e tyre të marrin pjesë aty ku i këndohet adhëut dhe gjuhës shqipe. Flamuri ynë kombëtar është një nga flamurit më të vjetër europian. Edhe pse trojet shqiptare kanë qenë të pushtuara herë pas here, shqiptarët e ruajtën atë brez pas brezi. Ai është të mbetet një vlerë shumë e çmueshme, simboli kombit ton. Kush ndërron flamurin, ka ndërruar shtetin e vet, popullin e vet dhe vetveten. Një falënderim i veçantë për shoqatën Nën Tereza, që duke krijuar klasat shqipe, u dha mundësi këtyre fëmijëve të përforcojnë rrënjët nga vinë dhe të ndihen pjesë e adheut të tyre në çdo kohë dhe pse larg tij. Ne kemi gjuhën tonë, zakonet tona, kulturën tonë. Ndaj sot të mbledhur në 102 vjetorin e pavarësisë, duke ju falendëruar për pjesëmarrjen, le të festojmë së bashku me këngë dhe valle, duke uruar të gjithëve gëzuar ditëlindjen atë. Gëzuar festën e flamurit. Faleminderit.